Datën dhe numrin 17 thot se ka të veçantë. Shemsi Jetullahu nga Podojeva shpalosi disa nga ngjarjet në jetën e tij që u shënuan me datën dhe numrin 17. Nuk kam data 17, numër 17 kam shumë. Mas para jam lemë 17. Kam pas numrin amzës shkollë fillore 17. Kam pas numrin amzës shkollë të mesme 17. Jam punësu me 17. Jam shku ushtarë me 17. Jam këthuje pe ushtërisë me 17. Edhe jam pensionu me 17. Kam pas numrin e amzës, numrin e artistat. Teatrit Qendresa, numrin 17. Por data 17 shkurt e shpallje se pavarësisë së Kosovës thot se mbetet ndër datat më emocionuese dhe të rëndësishme në historitë e tij. Rumullaku krej 17 është pavarësia e Kosovës. Që, edhe i përshëndetit gjithë shqiptarët ku janë, me që të pavarësit të gëzushme, që së po dinë gëzim më të malë. Këta lot me dole në lot e gëzimit. A i datën dhe numrin 17 e konsideron më me fat në jetën e tij.